Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vetëm dy gjethe aloe vera në dit dhe do të shëroni këto së mundje. Bim aloe vera dhe pjepri hithur janë identifikuar si bim që kanë efekt kurues. Studimet e reja të regojnë se të dyja kanë efekte shumë pozitive mbi diabetin, dhe shëqerin e lartë të gjakut. Shëqeri i lartë i gjakut ndodhë kër nuk prodhon një insulin, diabeti tipit një, ose kur që liza tuaja nuk i përgjigjën si që duhet insulinës, diabeti tipit 2. Ka terapitë të shumë të abarna dhe trajtime, por efektet ansore mund të jenë shkateruese. Në greqin e lashtë, romake, kines, njërzit përdorën bimën e aloe verës, për të parendaluar shenja të kësaj së mundjeje. Aloe vera u konsiderua si shpëtim, ajo është një bim subtropikale, me gjethet të trasha, me gjemba dhe prodhon një gjelë të trash me veti kuruese. Përdorime tradicionale ishin për kapslëk, azma, dhimbje koke, artriti dhe shenja diabetike. Përbërsit aktiv në aloe vera janë të shumë tasi minerale, aminoacide, monosakaride, polisaharide, mangan, zinc, krom dhe magnez, të njohur tashmës të të rëndësishëm për metabolizmin e glukozës duke rritur efektin e insulinës. Një studim të regojë se aloe vera ka funksione anti-inflammatore, antimikrobike dhe antioksiduese mi afton të merë një gjeli në brendësi dhe ta vendosni në një blender. Lëngën e përftuar vendosni në një kules që të filtrohet më mirë. Kjo metodë është perfekte dhe efektive për së mundin e diabetit. Aktiviteti fizik është gjithashtu i ashtë i rëndëstishëm në parandalimin e diabetit të tipi 2. Studimet të se stërvitja intensive mund të përmirësojë shumë gjëndjen tuaj shëndetësore. Rekomandimet të tjera për parendalimin e diabetit të tipi 2 përfshin shmangin e ushqimeve të përpunuara, kufizimin e konsumit të proteinave dhe balancimin e raportit omega 3 dhe omega 6, gjumi i durë është gjithashtu i rëndësishëm. Veti të mrekulueshme të aloe verës në trup janë të mrekulueshme dhe të gjithanshme. Kjo bime veçant është një anti-inflamator shumë i vlefshëm për organismi dhe një burim antioksidantësh. Për këto arstuje, për dorimet e saj mund t'i hasni gjatë gjithë kohës, si në kujdesin e jashtëm, ashtu edhe për të gjithë organismin. Këtu dhe t'ju tregojmë se si t'a përdoj një fare letë për dhëmp të shëndetshëm. Kjo zgjidhje do të jetë një shpëtimi vërtet, si dëmos për të gjitha ta, që kanë probleme me mishrat e dhëmbëve apo atësarimet të tjera orale. Kur duhet të trego një kujdes, pjesa e gojës është në dërme delikate dhe më të bezdishmet nëse nuk është në formën e saj më të mirë. Nëse ndjeni dhimbe të vazhdueshme me apo atësarim të gojës, do të thotë se ndo një faktor apo bakteri keqë po ju ashkakton këtë. Në këtë problem, shumë shqetësue se lëngu e aloe verës mund të ndimoj. Lëngu dhe gjeli kësaj bime jo vetëm që do të qetësoj atësarimet, por do të parandaloj e dhe krimin e baktereve të këqia. Ekspertë të thonë se përdorimi aloe verës ka të reguar së është një sukses i vërtet për të gjitha ta që vuan nga përdojnë. Irritimet e momentit, këto e tregojnë edhe të dhënat ku morën pjesë 15 persona. Të gjithë pjesë marë treguan shenja për mirësimi pas shpëllarjes të gojës me gjellin e aloe verës për disa komberat, kjo pas të vetit e saja anti-inflammatore, arin të që të sojnë dhimbjen dhe irritimet në shumë pak këko. Si ta përdorni, përdorimi e gjellit e aloe verës të një mjekim për dhëmbëtuaja, është më i thjesht nga sa mendoni, mjafton të konsumoni regullisht lën nga loe vera, apo të luje një pjesën delikate të mishrave të dhëmbëve, me gjelin e kësaj bime. Për te vlerave që ka kjo bim, jo të gjithë mund të përfitojnë prej saj. Ekspertë të theksojnë se personat me diabet, të cilët marim mjekime për së mundjen, nuk mund të konsumojnë lëngu në aloe verës, Kjo përshkak se kjo bim e ulë sheqeri në gjak dhe në bashkëpunime medikamentet mund të kthehet në një problem të vërtet. Gratë, shtadzona apo lehon është të këshilueshme të konsultohen më parë me mjeku në tyre. Kjo për të parandaluar ndonjë allergjit të mundshme nga bima aloe verës. Si të përgatis një lëngu në aloe verës për shëndetin e organismit. Aloe vera është një bim që prej shekuish është konsideruar si bima e përjetësis, përshka këtë vlerave të jarë të saj. Kjo bim ka përbërës antibakterial, antiviral dhe kundur mykut, që ndimojnë sistemin imunitar të pastroj trupin nga toksinat dhe nga patogenet pushtues. E me gjitha të vetit e lëngu dhe tulit, apo si që quet gjelit aloe verës nuk mbarojnë këtu. Aloe vera ka plot minerale përfshirë kalciumin, magnezin, zinkun, kromin, seleniumin, hekurin, kaliumin, bakrin dhe manganin. Këto minerale bashkëpunojnë më së miri për të fuqizuar metabolizmin. Aloe vera ka në përmbajtjen e vet enzima të rëndësishme që ndihmojnë me tretjen, duke zbërthyer molekulat e yndyrës dhe të sheqerit por edhe duke reduktuar inflamacionet të ndryshme. Gjithashtu, si pas studimeve aloe vera, përmban vitaminën B12 që është e nevojshme për prodhimin e ruazave të kuqe. Ky është një lajmë i mirë për vegetarianët që nuk arrin të marrin mjaftueshëm vitaminë B12 në përmjet dietës të tyre të rregullt. Aloe vera është një burim i pasur i vitaminave A, C, E, B1, B2, B3, B6 dhe acidit folik. Si të përgatis një lëngu në aloe verës, mund të duke të vështirë për në fakt gjethet e bimës, mund të japi lëngë dhe në mënyrë të thjeshtë. Pritin një gjethet sa më pranë pjesës kryesore të bimës, gjethet ndahe në gjysmë i si pas gjatësisë, siguroni ta keni hequr cipën si nga gjethet pasi cipa jashtë me është rëndë për stomakun. Nëzire një gjeli në alojës nga gjethet duke përdoru një thik. Pjesët e gjeli që keni përftuar i vendosni në mikser, shtoni dy gota ujë, lëngu në një limoni dhe përpunojni për 30 dhe në 25 sekonda. Filtrojni lëngun që ta pastroni atë nga qdo fiber e mundshme, që mund t'ju ketë kaluar gjatë heqës së cipës. Lëngu mund të apini veçmas ose mund të kombinoni edhe me lëngë portokalli ose të shtoni dhe limon një shil. Për të arruaj tërmjafton të ahidni në një shishe qelqi dhe të ambani në frigorifer të apini të freskët, Sasia si rekomanduar e gjellit është 10 gram në dit, si të përdorni gjellin e aloe verës kundër djegjeve në shtëpi, direkt në lëkurë. Mbaj një zonën e djegur të lukurës në nuj të fto dhe të rjedhshëm për 10 dirë në 15 minuta. Më pas, luje një zonën me gjelin e aloe verës që e mërë një direk nga gjetja e prerë. Pas 5 minuta shë një një shtres të dytë dhe pas 10 minuta shë një shtres të tret të gjelit. Sita përdor një aloe verën kundër kolesterolit dhe indyrnave. Studimet në vindikimin e aloe verës të kulje e kolesterolit kanë qënë të shumëta. Limonat me aloe vera dhe mjalt. Për këto ju duhen 2 lukë gjellet me gjell aloe vera të cilën e mërni nga brendësia e gjetheve. lëngu në 2 limonave, 3 gota me uj, 2 lukë gjellet me mjalt. Vendose një gjellin e aloe verës në nga gota të lëngu të limonit të shtrydhur dhe lërën një aty për 15 minuta. Ko në një kanë për qelë që kombinon një ujnë, lëngun e limonit dhe mjaltin, përzdeni me kujdes dhe isa mjaltit të shkri dhe të një trajtësojt me ujnë. Provojni me mbërësi, nëse preferoni me pak të mbëll, shtoni edhe pak mjalt tjetër. Hidheni në kanën e ujt me limon dhe mjalt dhe përzdeni ose të tundeni 2 ose 3 herë minuta. Pini një gotë në ditë për rreth 4 dhe i në 5 ditë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Kalimin deri që e pat videon në tonë.